Gjykata e apelit liron orës sotën kundrejt garancisë pasurore. Partia Demokratike akuzon Ramën lirimi i biznesmenit provon se kryeministri kapi prokurorinë. Reshjet e Borës pushtojnë nuklindjen dhe verilindjen e vendit. Vështirësinë i qarkullimin e mjeteve, mungon edhe energjia elektrike në disa zona të thella malore. Ministria e Bujqësisë gati të nisë aksionin në industrinë e qumshtit. Kontrolli rrep për sigurinë ushqimore synojnë që produktet të hyjnë në tregjet europiane. Nderuar zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Biznesmeni orës sota leqelin dhe i rikthehet lirisë. Gjykata e apelit ndryshoi masën e sigurisë në detyrim paraqitje kundrejt garancisë pasurore prej 5 milion lekësh. 25 vjeçari u arrestua pasi në makinën e tij u gjetën 863.000 euro, për cilat prokuroria e krimeve të rënda pretendoi se i përkisnin ish ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Gjykata e apelit të krimeve të rënda liroi biznesmenin orës sota. Me vendimin e marrë në seancën e kësaj të enteje, trupi gjykues ndryshoi masën e sigurisë në detyrim paraqitje nga arrest me burg kundrejt garancisë pasurore prej 5 milion lekësh. Avokati Julian Mërtiri e konsideroi të drejtë vendimin, duke shtuar se hetimet nuk pengohen. Kanë kaluar tani më mbi 2 muaj hetime të cilat prokuroria ka pasur të gjithmonë mjaftueshme për t'i mbledhur dhe hetimin nuk mund të ndikohet apo të rrezikohet nga prania apo jo në kushte paraburgimit të orës sotës. Mbrojtësi ligjor bëri të ditur se biznesmeni nuk është marrë në pyetje asnjëherë dhe se ai është i gatshëm nëse do t'i kërkohet një gjë e tillë nga prokuroria. Është plotësisht i gatshëm dhe fakti se është caktuar një masë garanci pasurore do tregon që ai do jetë gjithmonë i gatshëm për këtë hetim në momentin do të kërkohet pyetja e tij dhe madje ne insistojmë në këto momente do të jetë i gatshëm për të dhënë deklarime. 25 vjeçari sota u arrestua në Elbasan nga policia në fillim të muajit nëntor të vitit të kaluar. Gjatë kontrollit në makinën me të cilën udhëtonte, biznesmenit ju gjetën 863.000 euro dhe 3 patenta, 2 nga të cilat i përkisnin ish ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. I riu pretendoi në atë kohë se parat ishin për blerjen e hekurit nga kompania Kurum, por prokuroria udhi dyshime se shuma e sekuestruar ishte e Sajmir Tahirit. Vendimi për orës sotën vjen rreth 10 ditë pasi e njëjta gjykatë hodhi poshtë vendimin e shkallës së parë dhe i riktheu pasaportën e kartën e identitetit të bllokuara ish ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Me njëherë pas vendimit të gjykatës së apelit, Partia Demokratike akuzoi kryeministrin. Nënkryetari Edi Paloka tha se lirimi i orës sotës tregon që Edi Rama kontrollon prokurorinë dhe sistemin e drejtësisë. Për Partinë Demokratike lirimi i orës sotës është pasojë e kapjes së prokurorisë nga kryeministri Edi Rama. Nënkryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka deklaroi se tashmë që Edi Rama de facto është kryeprokuror, po jepet mbrojtje nga ligji çdo kujt që implikon Sajmir Tahirin në trafikun ndërkombëtar të drogës. Lirimi nga arresti me burg i orës sotës në makinë e cilit u gjetën 863.000 euro dhe bashkë me paratë e hedhura në sërditjen e makinës edhe patentat e Sajmir Tahirit, është një fakt tjetër se Edi Rama kontrollon pika kyçe në sistemin e drejtësisë. Sipas opozitës, largimi i kryeministrit Edi Rama është e vetmja garanci që drejtësia të funksionojë. Me Edi Ramën kryeprokuror, është e sigurt se nuk do të ketë asnjë peshk të madh në rrjetën e drejtësisë. Partia Demokratike, si shumica e shqiptarëve, është e bindur se drejtësia do të jetë e pafuqishme të luftojë krimin dhe drogën derisa kryet qeverisë tjetër Edi Rama. Partia Demokratike doli kundër zgjedhjes së prokurorit të përkohshëm duke akuzuar mazhorancën se po kapte sistemin e drejtësisë. Dhe seanca e 18 dhjetorit ku u zgjodh në krye të organit të akuzës Arta Marku ishte seanca më e tensionuar e kësaj legjislature. Policia greke arrestoi njërin prej 3 shqiptarëve që u aratisën në mënyrë spektakolare në orët e para të së enjtes nga qelia e paramorgimit në gjykatën e Athinës. Shqiptari 35 vjeçar, identiteti i cilit nuk është bërë me dije, u arrestua në zonën e Menidhit, një lagje në Athinë. Ai akuzohet për trafik të lëndëve narkotike.
Bashkë me 3 shqiptarët u përpoq të arretisej edhe një gjeorgjan, i cili u kap nga autoritetet në oborin e gjykatës. Ndërkohë vijon operacioni kërkimit për 2 shqiptarë të tjerë, 38 dhe 27 vjeç. Sipas autoriteteve greke, 4 të paraburgosurit kanë prerë hekurat e qelisë me një lim dhe më pas kanë zbritur duke përdorur çarçaf. Ata do të paraqiteshin mëngjesin e sotëm përpara trupit gjykues që do të shqyrtonte akuzat kundër tyre. 2 shqiptarët që janë në kërkim akuzohen njëri për vrasje, ndërsa tjetri për trafikim të lëndëve narkotike. Ministria e Drejtësisë kallëzoi penalisht 12 punonjës të policisë së Burgut në Shënkoll, mes tyre edhe shefin e policisë së publikimit të një fotoje ku të dënuarit do të festonin me pije alkolike. Sipas Ministrisë së Drejtësisë, në fotot e shpërndara nga vetë të dënuarit, ata duken edhe me celular duke shkelur rregulloren për pajisjet e telefonisë. Ministria e Drejtësisë sqaron se punonjësit e policisë të Burgut kanë shkelur parashikimet ligjore në fuqi, si dhe rregulloren e përgjithshme të burgjeve, duke vënë në rrezik sigurinë dhe mbarvajtjen në institucion. Rreshtet e Borës të rëna gjatorëve të fundit kanë sjellë probleme në juglindje dhe verilindje të vendit. Akset nacionale janë të kalueshme, por në segmentet veçanta kërkohet përdorimi i zinxhirëve. Në zonat e thella malore, lëvizja e mjeteve është edhe më e vështirë. Kushdo që ka vendosur të shkojë në juglindje apo në veri duhet të bëjë kujdes me shpejtësinë për shkak të pranisë së dëborës. Dëbora ka përfshirë të gjithë juglindjen, në Dardhë dhe Voskopoj dhe disa fshatra të tjerë trashësia arrin deri në 30 cm. Akset rurale janë të kalueshme vetëm me zinxhir, edhe rruga Qafthan-Kapshtic kalohet vetëm me zinxhir. Vetëm nga Ersheka për në Korçë duhet me zinxhira patjetër. Të gjithë udhëtarët që kalojnë duhet me zinxhira patjetër. Se rruga e re nuk gjetet dhe nuk zbritet. Në shumë zona ka mungesë të energjisë elektrike. Rreshtet e dëborës të rëna gjatë natës kanë sjellë anomali në akset rrugore edhe në rrethin e Librazhdit. Segmenti Librazhd-Peshkopi si dhe ai Prenjas-Qafthan qarkullohen me vështirësi. Sipas zyrës së emergjencave, trashësia e dëborës ka shkuar deri në 35 cm në qendrën administrative të Stëblevës, duke vështirësuar qarkullimin e mjeteve. Policia u ka kërkuar drejtuesve të makinave të jenë të kujdesshëm e të përdorin zinxhirët. Sipas shefit të zyrës së emergjencave, firmat mirëmbajtëse të rrugëve kanë ndërhyrë për zhbllokimin e tyre me mjete të rënda dhe krip dhe mësohet se deri tani nuk ka asnjë bllokim të rrugëve kombëtare. Ndërhyrja e firmave kontraktuese ka bërë të mundur që pastrimi i aksit nga dëbora dhe trajtimi i saj me materiale ndihmëse si krip dhe skorje, dhe gjendja të maqarkullimit nuk është të prerë para asnjë minutë. Në qarkun e Dibrës, trashësia e dëborës në zonat e thella arrin deri në 25 cm. Rrugët nacionale janë të hapura dhe të kalueshme pa probleme. Jo, rruga ishte përgjithësi e hapur. Rrugët e fshatrave ndoshta janë bllokuar më lart. Rruga ishte shumë e pastruar, shumë e mirë. Po rrugët rurale janë të hapur. Por në fshatra nuk e di, në fshatra në zonat valore, si për shembull Selishta, Luznia, ato mund të kenë probleme. Në fshatrat e njësive Kala e Dodës, Lur, Trebisht, Selisht, Ostren, Martanesh, Macukull dhe Xibër, rreshtet e dëborës e kanë vështirësuar lëvizjen e mjeteve, duke e bërë të detyrueshëm përdorimin e zinxhirëve. 2 persona u plagosën si pasojë e një aksidenti në aksin Peshkopi-Tiranë, kur 2 mjete u përplasën për shkak të ngritjes në rrugë. Ndërkohë në Elbasan, një moshuar mori plagë të lehta pasi u godit nga një mjet. Prania e akullit në rrugë ka sjellë aksidentet e para në vend, ku mbetën të plagosur 2 persona. 2 makina u përplasen me njëra tjetrën në mesditën e kësaj njëjtje në rruga nacionale Peshkopi-Tiranë, pranë rreth rrotullimit të Maqellarës. 2 të plagosurit u dërguan me urgjencë në spitalin e Peshkopisë dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Edhe në Elbasan, një 75 vjeçar mbeti i plagosur, pasi u përplas nga një mjet. Sipas policisë, në momentin e aksidentit, i moshuari po lëvizte me një motociklet në rrugën e re të Trendit në Elbasan. I aksidentuari është dërguar për ndihmë mjekësore në Spitalin Kirurgjik Elbasan dhe ndodhet nën kujdesin e mjekëve. Ndërkohë, shoferi i mjetit është larguar menjëherë nga vendi i ngjarjes, duke mos i dhënë as ndihmën e parë të moshuarit. Veriu i vendit është ronditur nga një tërmet i fortë këtë të njëjtë me epiqendër pranë Vermoshit. Lëkundet janë ndjerë edhe në kryeqytet, ndërsa nuk raportohen dëme. Një tërmet i fuqishëm ka shkundur veriun e Shqipërisë. Epiqendra ka qenë 12 kilometra në veri lindje të Vermoshit. Lëkundjet janë ndjerë më së shumti në veri të vendit e shumë më pak në kryeqytet. Tërmeti
u lokalizua në orën 11:45 me orën lokale në territorin malazez, por 12 kilometra nga Vermoshi, nga pika më veriore e Shqipërisë, në një thellësi relativisht vogël, rezulton të jetë diku te 6 kilometra. Dhe magnituda 5.4 e shkallës së Richter. Ka kaluar pragun e tërmeteve, domethënë që ne i konsiderojmë tërmete që mund të shkaktojnë ndjeshmëri dhe pasoja. Në qytetet ku është ndjerë më së shumti lëkundja, në Kukës dhe Shkodër, nuk raportohen dëme në njerëz apo materiale, pasi tërmeti ka qenë më i fortë në zona pak të populluara. Nga emergjenca civile rezulton që është ndjerë në zonën veriore, është ndjerë në Shkodër, është ndjerë në fshatrat përreth, zonës ku ka ndodhur tërmeti, në zonën kufitare, në Bajramçuri është ndjerë gjithashtu. Por ka dhe njoftime që është ndjerë deri në Elbasan, pra ka disa informacione sporadike, gjithmonë nga emergjenca civile, nga kontakti që ne kemi pas. Specialistët e Institutit të Gjeoshkencave shpjegojnë se pas goditjet kanë vazhduar, por me intensitet të ulët dhe ato nuk përbëjnë rrezik. Situata e gripit është nën kontroll dhe Shqipëria është ende larg epidemisë. Megjithatë, specialistët apelojnë që të mos neglizhohet vaksinimi, veçanërisht për cëmurët kronik dhe fëmijët. Krahas virusave të ndryshme që janë në qarkullim, izolohen 3 rastet e para me grip. Personat e prekur nuk kanë shfaqur forma të rënda. Gripi është ndryshe nga ai një viti më parë, i tipit B dhe AH1N1, i cili sipas specialistëve kalohet më lehtë. Silva Bino, drejtoreshe e Departamentit të Kontrollit të Sëmundjeve Infektive, tregon se situata gripale aktualisht është e qetë dhe jemi larg epidemisë. Ky sezon duket më i butë në krahasim me sezonin që shkoi. Deri tani B-ja është një virus i cili njihet që nuk shkakton shpërthime madhore epidemike në krahasim me viruset e tjerë. Dhe duke qenë se vitin që shkoi te ne qarkullojnë në mënyrë intensive AH3N2 dhe një klaster i tij, pra një lloj tipi i ri i tij, ne presim që popullata të jetë e mbrojtur ndaj këtij nëntipi. Por gripi është i paparashikueshëm, ndaj specialistët i bëjnë apel popullatës, kryesisht të sëmurëve kronik dhe grave shtatzën, të vaksinohen. Akoma i bëjmë apel popullatës që të kryejë vaksinimin, pasi vaksinimi nuk është mjeti më i mirë, më efikas, por është mjeti i vetëm efikas që neve kemi. Po ashtu në qarkullim janë edhe 3 viroza gripale që më së shumti kanë prekur fëmijët. Infeksionet e rrugëve të frymarrjes sipas specialistëve kërkojnë kujdes dhe mjekimi në kohë. Ndërkohë gripi një viti më parë që në këtë periudhë ishte në pikun e tij, shkaktoi jo vetëm komplikacione të rënda, por dhe 16 viktima. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka denoncuar situatën e vështirë në sektorin e shëndetësisë duke kërkuar largimin e kryeministrit Edi Rama si e vetë mjakur. Në një postim në rrjetet sociale, Basha ka akuzuar qeverinë se ende nuk ka miratuar listën e barnave të rimbursueshme, duke sjellë në vëmendje premtimin që kryeministri Edi Rama i bëri në nëntor një 12 vjeçare jetë të sëmur nga diabeti për rimbursimin e fishave. 1500 fëmijë të sëmur me diabet do të vazhdojnë të blejnë 100.000 lekë çdo muaj fishat e diabetit, sepse klanet e tregut miliarder farmaceutik, klientë e Edi Ramës, nuk kanë rënë akoma dakord si do të ndajnë fitimet nga lista, shkruan kryetari i Partisë Demokratike, Basha. Sipas Bashës, shqiptarët do të merrnin shërbime më të mira në mjeksi, sikur kryeministri Rama të ndërpriste koncesionet korruptive, të cilat për këtë vit kapin vlerën e 40 milion eurove. Por pasti denoncimi ka reaguar Ministria e Shëndetësisë, e cila ka hedhur poshtë akuzat. Në një njoftim për mediat, Ministria ka sqaruar se në datën 29 dhjetor, qeveria ka miratuar vendimin që parashikon se fishat e diabetit do të shpërndahen falas për të gjithë fëmijët dhe fondi i vënë në dispozicion për këtë është 43.8 milion lekë. Qeveria është e vendosur për rritjen e sigurisë ushqimore me qëllim që produktet shqiptare të mbrijnë edhe në tregjet europiane. Ministri i Bujqësisë Niko Peleshi deklaron për Vizion Plus se do të nisë kontrolli i rrept ndaj industrisë së qumshtit. Viti 2018 do të nisë me një kontroll të thelluar në industrinë e qumshit dhe në produkteve të tij, me qëllim rritjen e sigurisë ushqimore. Ky sektor së bashku dhe me produktet e mishit nuk ofrojnë garancinë e nevojshme, ndaj dhe Bashkimi Evropian e ka mbyllur derën e eksportit. Ministri i Bujqësisë Niko Peleshi në një intervistë për Vizion Plus thotë se produkti do të kontrollohet që në gjenezë e derisa mbrin në tavolinë. Do të jetë dhe viti kur qumshti dhe në produktet e tij, bulmeti në përgjithësi, do të disiplinohet dhe do të
shkojë, si me thënë, në shtratin e duhur. Produktet shtatësore janë produkte të cilat nga njëra anë janë më sensitive edhe më të ekspozuara ndaj riskut për konsumatorin dhe shëndetin publik, për nga ana tjetër janë produktet për të cilat duhet ta them, e kam thënë edhe më parë, Europa na i ka mbyllur derën, pra nuk lejohet të eksportohen drejt Bashkimit Evropian. Në ndryshim nga produktet e tjera bujqësore, të cilat nëse arrin standardet e kanë rrugën e hapur, pra nëse certifikohen dhe arrin standardet mund të eksportohen, misht dhe në produktet e qumshtit janë të ndaluara të eksportohen në Bashkimin Evropian. Paralelisht me këto objektiv, Pelishi thekson se zhvillimi i agroturizmit do të jetë në fokus. Për këtë qëllim janë evidentuar 100 fshatra nga veriu në jug, të cilat do të kenë lehtësira fiskale me qëllim nxitjen e investimeve. Ku po bashkojmë forcat, burimet financiare, programet për të ndërtuar brenda 3 viteve 100 fshatra model në Shqipëri, që do të thotë model nga pikpamja urbanistikës, lidhja me rrugë nacionale, lidhja rrugore, zgjidhja problemeve e shërbimeve publike, e ujësjesit, kanalizimeve, shkollas. Në këto 100 fshatra do ndërtojmë modelet ndër të tjera, modelet e agroturizmit. Agroturizmi do të marrë, kemi hartuar një standard çfarë quhet agroturizëm, do të japim një paket ekstremalisht të fortë mbështetje përmes një incentive të fortë fiskale, në mënyrë që të ftojmë pastaj investitorët vendas apo pse jo edhe të huaj të ndërtojnë rrjetin e agroturizmit shqiptar. Pas përfundimit të programit për rilindjen urbane, zhvillimi rural është fijimi i tij. Lista me 100 fshatrat pritet të marrë miratimin përfundimtar dhe më pas të nisë zbatimi i investimeve. Pas i kaluan festat e fundvitit pranë familjeve të tyre, emigrantët shqiptarë po rikthehen në vendet ku jetojnë dhe punojnë. Edhe pse numri pasagjerëve nuk është shumë i lartë, burime nga Drejtoria Rajonale e Kufirit dhe Migracionit në Durrës bëjnë të ditur se në 2 ditët e fundit janë larguar drejt Italisë afro 2800 pasagjerë, si dhe 1100 makina. Të njëjtat burime bëjnë të ditur se agjencitë e lundrimit kanë vënë në dispozicion nga porti i Durrësit drejt porteve italiane 4 tragete, ndërsa gjatë ditëve të ardhshme mund të shtohet edhe një traget tjetër në varësi të numrit të pasagjerëve. Autoriteti portual në bashkëpunim me degën e doganës dhe policinë kufitare kanë marrë masa për të vënë në dispozicion të gjitha sportelet e mundshëm në mënyrë që të mos krijohen radhë të gjata. Bashkia e Tiranës ka nisur fazën e fundit punimeve që do t'i japë formën e plot sheshit Skënderbej. Disa rrugë përreth qendrës do të mbyllen për mjetet dhe do të jenë vetëm për këmbësorët. Punimet për krimin e hapësirave shlodhëse dhe lulishteve përreth sheshit Skënderbej kanë hyrë në fazën përmbyllëse. Në pranverë sheshi do të marrë formën e plotë të tij, së bashku me 2 lulishtet e mëdha, ajo para Bashkisë së Tiranës dhe lulishtja e madhe para Bibliotekës Kombëtare. Po punohet tashmë tek lulishtja mbas monumentit, ka marrë pothuajse formë ajo pjesa e lulishtes, do të mbillen me pemë, se ka akoma është mbyllur rreth 60% e pemëve dhe të shkurreve të projektit. Është rreth 40% që do të mbillen në këtë pjesë ku ne po japim intervistën sot, në pjesën përpara godinës së PS-s, në pjesën midis Bibliotekës Kombëtare dhe Bashkisë, përpara Bashkisë dhe në pjesën përpara Ministrisë së Brendshme dhe asaj të financave. Kur kanë mbetur edhe disa muaj nga përfundimi i projektit të qendrës, Bashkia ka bërë devijimin e fundit në rrugët përreth sheshit. Segmenti mes Bankës së Shqipërisë dhe Partisë Socialiste mbyllet përfundimisht për qarkullimin e mjeteve. Rruga do të jetë vetëm për këmbësorët dhe mjetet e autorizuara të institucioneve përreth. Nuk do të jetë qarkullim i lirë, do të jetë vetëm për mjetet të autorizuara dhe për taksitë dhe do jetë me shpejtësi shumë të kufizuar. Me mbylljen e segmentit pranë Partisë Socialiste, lëvizja e automjeteve do të bëhet në drejtim të rrugës Ibrahim Rugova në zonën e Shallvareve, ose duke marrë djathtas në krah të Parkut Rinia. I vetmi aks që do të jetë i hapur edhe pas përfundimit të projektit të qendrës është rruga Abdi Toptani mes Bashkisë dhe Ministrisë së Transporteve. Një tjetër automjet është djegur këtë herë në qytetin e Lezhës. Ngjarja ndodhi në orët e para të mëngjesit ku një makinë tip Benz u përfshi nga flakët. Sipas policisë, mjeti është në pronësi të një 28 vjeçari nga qyteti i Lezhës. Policia bën me dije se makina ishte parkuar pranë banesës së Triut. Nga hetimet e para, dyshohet se zjarri ka rënë si pasojë një shkëndije në sistemin elektrik. Megjithatë, pritet ekspertiza për përcaktimin e shkakut që solli zjarrin në makinën Benz. Pas dorëheqjes së kreu të lëvizjes vetëvendosje Visar Ymerit, pak ditë më parë, kjo parti është njoftuar edhe largimi i një tjetër drejtuesi të rëndësishëm, Dardan Sejdiu.
Në një letër drejtuar partisë, Sejdiu shkruan se dha dorëheqjen e parevokueshme nga posti nënkryetarit të parë, por do të vazhdojë detyrën e tij si deputet dhe antar i kësaj force politike sipas bindjeve të tij. Sejdiu shpjegon se dorëheqja vjen në shenjë proteste ndaj zhvillimeve të fundit në lëvizjen vetëvendosje, duke theksuar se shpreh keqardhje për problematikat brenda kësaj forceje politike. Ndërkohë, kryesia e vetëvendosjes është mbledhur për të diskutuar mbi largimet e fundit. Gjykata e Apelit liron ore sotën kundrejt garancisë pasurore. Partia Demokratike akuzon Ramën. Lirimi i biznesmenit provon se kryeministri kapi prokurorinë. Rreshtet e Borës pushtojnë juglindjen dhe verilindjen e vendit. Vështirësinë në qarkullimin e mjeteve, mungon edhe energjia elektrike në disa zona të thella malore. Ministria e Bujqësisë gati të nisë aksionin në industrinë e qumshtit. Kontrolli rrept për sigurinë ushqimore synohet që produktet të hyjnë në tregjet europiane. Shikues nderuar, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit vizionplus.tv, si dhe në rrjetin social Facebook. Bashkë kemi përfunduar tu, mirupafshim.